Hi guys, unë jam Klea. Sot shkojmë me kovrën e radhës, shpresoj ta pëlqeni sepse është një këngë shumë e bukur. Let's go. Faleminderit shumë që keni ndjekur këtë video deri në fund. Mos harroni të bëni share, give me those thumbs up edhe subscribe për më shumë covers. Skena me u pa më bashk, nuk kena me...